Me kastin e vjetër politike, veriu i Republikës do të përfundonte në negociata. Por shpëtimtarja asaj pjese të vendit, si pas krye parlamentarit Glauko Njufca, është lëvizjave të vendosje. Kosova do të përfundonte shumë keq nëse pas dhunës, pas kurzimeve edhe pas imponimeve, veriu i Kosovës do të përfundonte negociata. Kjo nuk ka qenë opcion për lëvizjave të vendosje edhe për qeverisjen. I pyetur se a pranon që Kosova në takimet në Bruxelles të diskutoj për veriun, Konjufca tha se dialogu ka vdekur për këtë vet. Për vitin 2024 s'kemi që aflasin. Po kështu për të janë edhe kërcnimet e presidentit Serb Aleksandar Vučić. Tash Vučići po të në tënë mirujt ato që nuk i ka më. Edhe faktikisht po kërcnon Republikën e Kosovës për mes kësaj që e pon, për mes konferences ti për shtypë. Mirë, po kjo është një kërcënimi cili, me thënë të drejtën, nuk është se na bënë shumë përshtypje. Ne nuk frikësohemi, nuk shqetësohemi, sepse në atë pjesë të vendit janë institucionet e Kosovës. Dërisa sa i përket akt akuzës për sulmin terrorist në Banjsk, kryetari i kuvendit kërkoj që të mos ketë vonesa, ashtu si që ndodhi në përpilimin e dokumentit 158 faqesh, për të cilin ta se ka goditur në shenjë.